Krije e ngushtë. Shkreta. Shumë dashni u bë Monikën. Po me Rikën si gjithmonë. Po jo pra sot. Rikja është personi vetëm këtë shtëpi. Ai është shtri. Që flet pa mendu. Me zë të lartë. Po jo sot se kemi fest. Ti thash pra. Ha, jo sot. A ju të flasit u akë. Po që ashtu të përbaj, përbaj. E di që atë ju ke gëzuar. Po ashtu përbaj, unë për i knaj. Për pi i lojë. Unë për i knaj, për dhamë, së të mbaj natë. Së të mbaj natë, se kërkoni tjetër vatë. Unë për të knaj. Sa për i dhoshi mos të nga të mos. Se rri ke zgëzuar. Pa jo nga të mërejta, shumë ti beja kështë. Unë për i këndoj. A është e vërtit? A ishte e vërtit? Ta mund si më se gacmon dhe ti? Unë e gacmon. Së të mbajinat. Shqe si ka robot. Së të mbajinat. Unë e gacmon gjithë mund prendezi. Unë e gacmon. Së të mbajinat. Së të mbajinat. Së të mbajinat. Së kërkoni tjetër. Ma e qëndrim se të rkesh publis. Unë. Unë atit. Unë atit. Më vje me qirë sa këshu të cirë. Për cirë kështë. Sa për cirë kështë. Si? Sa për cirë k gozat, është qive si që bëjnë gozat, pas e nga të smoni, këte. Unë e një flojën, të mamë. Se i të thonë më Juli, o Juli. Ikë më kalonë. Ngre patalonat se të kanë dalë. Së mbajinat. Ngre patalonat se të kanë dalë. Shëfqesi, e si adoleshen. Dhe të mbërti e dojnë. Ti e adoleshen, për zotin ti e adoleshen. Ti e adoleshen. Ti e adoleshen. Ti je adoleshentje, je si kalan, je adoleshent, adoleshent, si në mënyrën se si flet, si mënyrën... Që veshën, kështu? Nuk vishën ma shok të mje shumë. Që kemi shok të mje ati, më thuj qik? Që kemi shok të mje? Shkom kur gjo, për shtak që vishën kështu? Shok të mje vishën në shumë, kush janë shok të mje që vishën në shumë? Së mba e natë. Kush janë shok të mi që vishën? Se kërkoni tjetër pak. Kush janë shok të mi që vishën? Në të më për të do gja shmirti në aman. Se zë bënë mërë me kënu kënu, mërë e këna që është festa jonë. Jo, se po i thash, ngrej i thash të kanë dalë. Për shok të tu. Thash unë, se adoleshen. Tha po shok të tu që vishën këshu dhe shok të tu. Kush janë shok të mi? Po anja, kina e shok që vishët shu? Jo. Ori që halli ke. Nuk kam. Që halli ke. Po jo, po tu që ven shok të mi janë mes. Po për shok të tu që vishën. E, përse po ma lu synim për shok të. Aja është. Kështë shok të shtu bukë. Po pra të bërë jo. I më në shok që vishën gjënë? Ja. A këni më hongë në i saj. A s'kja? A këni vishën së në bëgë? Qe, daj. Daj, rikëthim. Zero. Që duhet bërë një recept.